Se po flasi nuk mërzitem se me fjallë na shko jeta. Mua më dhem fjallët që fliten janë të vërteta, janë të vërteta. Kjo është tradhtia e një çifti kur ti ndoshta e di që po tradhton, por gabimi më i madh nga një herë ndodh që edhe kur din diçka të tillë vazhdon të rrish. Kjo s'është as pak e mirë, do të thoja, por ndodh. Për te tradhtisë, kështu në përgjithësi, për artistët flitet, shkruhet, a ka diçka që është folur për ty dhe të ka dhimbt në një farë mënyre? Nuk ka qenë e vërtet, të ka mërzit? Po tani ndoshta në një gjë që unë se kam parë, ose se kam lexuar, ose s'kam dëgjuar, se di. Por zakonisht për mua nuk është se është shkruar diçka, se arsyeja që unë kam qenë goxha hermetike në jetën time dhe gjithmonë kam dashur që publiku tim t'i fal këngë të bukura, performanca të bukura, albume, festivale, jo... Ama kjo nuk analgojen? Jo, absolutisht jo. Po, njerëzit flasin, por nuk kam pas ndoshta se çka të thojnë, mendoj. Se di, thash, nëse nuk kam dëgjuar në një gjë, ndoshta edhe është folur. Por, me sa di unë, nuk kam dëgjuar diçka të keqe, të paktën për karakterin tim edhe për... Faleminderit shumë. Profesion ose kështu. Një këngë tjetër, pse? Edhe kjo kënga e Florit. Pse nuk duhet me u pa, nuk kam arsye unë me unda. Sa vjet. Sa vjet. Shumë e bukur kjo këngë, nuk më kujtohet saktësisht, mos gaboj. Po ka goxha që është bërë si këngë edhe ka qenë edhe klipi shumë interesant i kësaj këngë. A ke ndonjë pse në jetë që nuk ja ke gjetë përgjigjen hala, që do doje? Edhe Stereospazë se ka gjetë, po nuk e di. Po ti kështu për vetë, a ke ndonjë pse kështu? Ne gjithmonë kemi pse, Rësul, gjithmonë. Është nga një pse. Pse nuk e bëra kështu, ose ndoshta është dashur me e bë kështu, po pse, ose pse më ndodhi mua kjo gjë. Janë shumë pse në jetë dhe na shoqërojnë gjatë gjithë kohës. Unë jam, në fakt, i marrë gjërat afër zemrës, jam goxha dhe unë jam emotive, jam e ndihshme, sensibël, që mua më pengon që e kam të gjë, nuk duhet, por mendoj që e kam edhe nga lartësia me prindrit edhe më sillen shumë pse. Do më thonë, ka net që ndoshta s'flej gjithë natën, po pse e bëra për shembull në një intervistë? Po pse nuk e thash këtë, ose është dashur ta them ndryshe, por është e kotë, ajo ka kaluar edhe... Ka kaluar. Kështu që nuk është mirë, po, nuk është mirë që të merresh me pset që kanë kaluar. Një titull provokues, 4 puthjet.